por është një dëshmi tjetër e radhës, dëshmi e madhe, e që në atë jargonin e kësaj kohë do të ishte njohur si dëshmia e historisë, apo nga një njerëzit që thonë gjykim historik, kur gjykuat dikush i madhë, gjitha mediat kthehen ka ai, këtë aktualiteti dhe këtë do të thotë preokupimet e njerëzve janë në drejtim se çfarë argumente do të qesin dëshmitar, çfarë do të thojë, si do gjykuohet ky njeri kështu me radhë, kur një proces gjyqësor është me karakter ndërkombëtar, të njëri ndoshta me rëndësi në histori, andaj quhet gjykim historik. Dhe njerëzit mirën shumë me këtë çështje. Madje edhe kur përmbyllet ky proces, shkruhen libra, edhe ka libra të dëshmitarve që kanë dëshmuar për çështje të caktuar, si kanë dëshmuar, për çfarë dëshmojnë, e kështu me radhë, gjëra që njerëzit shumë mirën me to optën. Mirë, po është një dëshmi që nuk është historike. Nuk ka të bëjë me historinë, as nuk është gjeografike. Nuk ka të bëjë ajo me vend caktuar gjeografik, apo por është dëshmia më e madhe që është dëshmuar për të ndonjëherë prej kur ka kryuar Allahu krijesa e deri në fund të kësaj bote. Dëshmia më e madhe në historinë e njerëzimit dhe të krijesave në përgjithësi është ajo që Zoti Xhallahu Ala ka përmend në surën Ali Imran, në ajetin 18, ku Allahu Xhallahu Ala thot: "Shahid Allah ennehu la ilaha illahu." Allahu dëshmon dhe gjykon se nuk meriton të adhurohet më tërë askush poshtë tij. Sa është kjo dëshmi sot interesante për njerëz? Sa është kjo dëshmi sot aktualiteti njerëzve? Sa konsiderohet dëshmia më e madhe në histori? Jemi ne dëshmitarë të kësaj apo? Njerëzit vazhdimisht gjithmonë kanë pas problem këtë pikë. Kush është ai që duhet të adhurohet? Dhe në vije dëshmia nga Zoti i gjithësisë, kush duhet? Megjithatë nuk mbushen gazetat me këtë dëshmi, e as mediat, as televizionet, madje as shtëpia e muslimanëve të njerëzve, se Zoti ka dëshmuar. Sa ai është i vetmi që meriton të adhurohet. Dhe ndëruar, Allahu xhallahu ala përmend se sikur shikon hadith në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kur Allahu dëshiron të shpallë një çështje, çfarë do kofte ajo? Jo të kësaj natyre, jo të këtij niveli, çfarë do kofte? Apo kur Allahu don me gjykuar diçka, atëherë pëlqosin qjellët nga madhëria dhe madhështimi i Allahu xhallahu ala për këtë vendim. Dhe të gjitha me lajket Allahu xhallahu ala binë sejde. Allahu e din sa janë ato. Allahu alam. Nuk ka numër, mund të thonë miliarda, tan çka dush, po nuk mundesh asnjëherë të sjellësh numër adekuat për numër të madh me lajke, thonë. Dhe i vetmi që ndëgjon këtë shpallje të Allahut është Gjibrili. Jo pse është i fuqishëm, po për shkak se Allahu i jep fuqi që ai ti mbijetën, po them këtu kushtimisht, apo këti vendimit të Allahut Azza wa Jall. Kjo është ajo që ngjan në qiell për një vendim të madh të Allahut Xhallahu Ala, që Allahu dëshiron t'ua kumton krijesave të tij. E çfarë u amëran për një kumtesë kaq të madhe, ku është baza e të gjitha shpalljeve, është baza e të gjitha misioneve, është baza e të gjitha urnave dhe ndalesave, është baza e çdo krijimi, është baza e çdo zhvillimi në këtë botë dhe gjitha botrat që Allahu Xhallahu Ala ka krijuar e që ne nuk i dimë, baza e kësaj është la ilaha illa Allah. Se nuk më rëndon të adhurohet askush pas Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo fjalë me barë kaq të madhe, dhe kjo fjalë me peshë kaq të madhe, dhe kjo dëshmi kaq e rëndësishme që Allahu dëshmon për të, kjo fjalë Allahu Xhallahu Ala ka përgjedhur që ne të jemi bartësit e saj. Prandaj, çka është kjo dëshmi? Dhe për çfarë dëshmi e bëhet fjalë? Allahu thot shahid Allah. Allahu Xhallahu Ala dëshmon se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush poshtë tij. Kur Allahu dëshmon, lëndruar na e përmendëm më herët, atëra dëshmia e Allahut Azza wa Jall nuk është një dëshmi që duhet të shqyrtohet, apo nuk është një dëshmi që duhet të ketë afat caktuar kur e marrim në konsiderat këtë dëshmi.
është e sakt, po ka pa ku, nuk mundi me njerë në mënë konsiderat. Nuk ka kësi dëshmije kjo, po. Dhe thamë, dëshmija Allah Gjellewale është gjykim. Prandaj, kur muslimani me veshën e ti në dëgjënë se shahid Allah, me emën e ti e shahid, Allah u ka dëshmuar se nuk meriton të adhurët me dhe asë kush pas Allah të azogjel, Ibn Qayyim rahimullah për këtë dëshmi, thëtë kështu. Thëtë, ky ajet kuranor, ky ajet fisnik, do të thotë shahid Allah, se Allah u dëshman se nuk meriton të adhurët me dhe asë kush pas ti. Ky ajet, thëtë, vërtetan realitetin e njëshmërisë Allah të azogjel. Dhe përmes këtij ajeti, thotë Ibn Qayyim rahimullah, rënohen teoritë e të gjitha fraksioneve, të gjitha grupeve, të gjitha mendimeve, të gjitha filozofive që kanë qarkullu dhe qarkullojnë njëtë në kësaj bote deri në fund të saj. Thotë, dhe kjo është dëshmi e Allahut Azogjel, e cila rënon dëshmit gojore të të gjithë atyre që nuk janë përputhe me këtë dëshmi. Kur do qofshë në ta? Gjithashtu, Allahu Gjallahu Ala rënon me këtë edhe drejtimet e tyne, edhe praktikat e tyne, edhe të gjithë ato që ndërtohen në të kundër në kësa dëshmije. Subhanallah, adin që sa ideologjia po rënohet me këtë dëshmija. Sa, si kur për shambull, në shambull pak ma tjesh, ma konkret me e prua. Paramevullë ndërruar për shambull një biznes miliardësh, apo një biznes miliardësh është bërë në bazë të një letre falso. Apo çaja letër falso ka mundsuar që çta njerëz me filluar me bëj zhvillim me bëj dhe kanë bërë shumë. Ata kanë bërë edhe fabrika, ata kanë punuar punëtor, ata kanë ndërtuar banesa, ata kanë bërë shumë, kanë bërë shumë, shumë gjëra. Shumë. Jo vetëm vendin, po në përbot. Dhe tashti vije pronari adekuat i kësaj, me dëshmi, se këta janë pronar të rajshëm kësaj, unë jam pronari i vërtetit të rëksaj, e ka dëshmin, fletën posëduse të të rëksaj, apo? Dhe ajë dëshmën legjë, ajë dëshmën gjyqë, me atë letër se ajë është pronar apëtën të rëksaj. Kur të vërtetohet dëshmija ti apëtën, apo? A e dini sa, veç për një ndrim pronarsh të firmës, sa zhvillimet bëna, sa drejtori shkarkohet, e sa pasuria transferohet, e sa shumë gjëra ndodhin, që s'mund në një kërimi paramenu, po thamë firmat mëlloja, ku ka nështëta me mira punëtorë që punojnë. Ma dje, vetë zbatimi e ati vendimi gjyqit për bartën e pronsis, mund të shumë i komplikuar që mërko që të bëhet, apëta. Sa njërin këtë botë ka përnu se është pranari kësaj botë, Allah në rëmonë. Sa njërin këtë botë ka pru dëshmi të rajshme, apo në këtë dunje se aj vendosë që ka mu bo, aj thëtë që shme jetu, aj bjen legjë këto, kjo është e jemja, kjo është, sa dëshmi të rajshme, apëton. Në këtë botë, dëshmi e faraonet, dëshmi e nëmrut, dëshmi të shumëta, në këtë botë, në këtë kohë, në kohët e kaluara, dëshmi të shumëta të gënjeshtarve të shumëtë, që kanë sjellë fleta poseduse të rajshme, që mbi këto fleta posëduse të rrejshme kanë ndërtu pushtetit e tyne, kanë ndërtu pasurit e tyne, kanë ndërtu autoritetit e tyne, këti kanë ndërtu mbi to. Dhe vije Muhammedi s.a.s. me këtë fletë posëduse, që Allah ja ka dhonë dora, pëtën. Thuju, e jam ja është krejt, jo ju ja, pëtën. Apo, sa pushtetit e rënohet, pëtën. Sa autoritetit prishit, pëtën. Për që ata luftojnë, pëtën, slojnë. Për që ata. Se aj, Allahu Gjallahu Ala, me këtë dëshmi, u a ka rënu pushtetit të rajshme. U a ka rënu autoritetit falca, të paqëndrushme. U a ka rënu posedimin e rajshme. E jemi ashtë, nuk është e jotja, se është la ilaha illallah. Aj vendosë që është kemi fitu, aj vendosë ku kemi argju. E jemi ashtë. Këtu është konflikti i dëshmi i vapëta. E kujtë është? E kujtë është vetja jemi? Kush? E kujtë është kja? A jemi ashtë? A e këti që për të shmonë që është e ti? Allahu po thotë, së është e ju e tja, pëtën. Nëse së është e jamja, atër do të bëhet qysh, do të bëhet si pas ati që është e ti. Këtu ka qenë konflikti pejgambere vazhdimisht, e kujtë është. Apo, i kujtë jeti. E kujtë është pasuria jote. E kujtë është toka në në këmë të tuje. E kujtë është.
E kujt është liria që po e gëzën? E kujt i kujt është ari që po e thith? I kujt është ujë që po e pin? I kujt është? Kush është pronari i kësaj? Allahu ka dëshmuar se është e tina. Dhe jo vetëm kaq se është e tina. Por Allahu ka dëshmuar se përderisa është e ti, ai vendos si duhet më përdor. Ai vendos cilë është çmimi i këtij përdorimi. Se ky përdorim ka një çmim. Andaj Allahu ka vendos cilë është çmimi i këtij përdorimi. Namazi është një vlerë. Është një vlerë që Allahu xhallahu ala ka vlerësuar dhe ka pranuar si mall për shkëmbim begatisht. Mbi gjitha tauhidi, njohuria e Allahut azza xhall është një çmim. Namazi është një çmim, agjërimi është një çmim, braktisja nga ndaluart është një çmim. Këto i ka vendosur ai që është e tij. Prandaj ai ka thënë shahid Allah. Kjo është dëshmia më e madhe në historinë e njerëzimit që mohet mend në Arab. Ai ka dëshmu e kujna është apë. Prandaj, njerëzit kërë e kanë logarit, kërë e ishte Mekës, apo, pi kështu ka qenë konflikte. Pse kërë i ka thonë, pejgamberi sa, e bu talibi kërë i ka thonë, kuluk, një fjallë për lip njerës, se në spadat një fjallë thune, një fjallë thune veq, dhe përfundon kjo mos pajtim, përfundon kjo urejtën dërvlazon, një fjallë thune. Kanë, cëla është a fjallë? Ka thonë, kullu la ilaha illallah. Thunë, la ilaha illallah. Kor, se thaj, vëllë. Kor. Nuk u kumpun një fjale. Ata e kanë di se të nënshkruarit në këtë list poseduse, apo, rënën shumë gjera. Krejt jetë në uarënën, tërsisht, nënkuptën lindje për filimit. Ti si e kur kush e eqë, unë e të mësej. Që shëmë, ti për të më marzu këtë shkullën që e kom pas, po unë të arzëj se Allah për dëshmona pëtër. Qysh kejt që ka kom pasuni, kejt që a i kom njët, kur të nuk është jajme, kejt duhet me vetë dikon që ka me bo, po kejt duhet. Ove. A problemë me nëshu këto. Ashtë problemë i thonë kësoj pune, po. A përta më burnishe. Ka njëtojnë po edhe falcë në shkimin e qëtë. Jo më se këmë nëshku në këto. Kësi falcë e ka sa dush. Po flasëm për në nëshkim real. Andaj kurejsh ka qenë mushrik, po ka qenë burra. Apo kure në nëshkruj, që ashtu ja bëj. E su në nëshkruj, apë. Ka në thonë atë vetë. Jusë të të laj, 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 muslimon, të të laj, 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 e tani të shkel me skavatar, krej që ka ka nëshru, apëtën. Ja, ta kanë, ja, e nëshkruj, des tani për ta, që shtu ja kanë bo. Ama kur se ka nëshkru, u deke dhe për të kundrë nësa, apëtën, të se nëshruj, apëtën. Me kanë ku një fjallë thune. Kej bjenë si kur se përshamu, një letër, dy reshta, apo, unë filen festeku, krejt pasu në teme që ka kam jadho filen, apëtën. E dhe dikosh, pa një cop letra buhet një nëshkrim që të qatë jopër. Së është veç nëshkrim kjo, apëtën. Kjo nëshkrim ka besht, apo, se jesë pa kur gjë heq, apo, nuk është tjesht një nëshkrim. Andaj, nëshkrimi nga njere s'ka vlerë. Apo, nga njere ka shumë vlerë. E kjo dëshmi e kse radhe që kërkom për neve të nëshkrim këtë dëshmi, është nëshkrim i jetës. Kur nuk e nëshkru marveshje ma serioze se kse radhe, apëtën. Kur? Kur nuk e nënshkru marveshje ma me përgjëtësi, se kësaj radhafën. Nga se dëshmitari kësaj marveshje është shahid Allah. A i ka dëshmu apëtën, se është që shtët apëtën. Nënshkruje. Kejtë është e ti në apëtën. A i po thot e jam jartë, a i të ka pru listën poseduse. Të ka pru listën, të ka pru fletën e prënsis, e jam jartë. Kurë bu e jotja, i arë dhe ke gjetë. Qërë bu e jotja, kurë e ki bu ti? Që me kone jotja, kur? A ti e ke ndërtu këtë dorë me mund dhe së e kom gjitë që kom hjekune. A ti e ke në gjitë, e ke gjitë në gjitë, Allah. A ti e ke maru këtë zemër, e ke në gjitë vetë, që kom hjekune 20 vjetë dhe kom gjitë ku me qitë. Ta, a ti, a falë të kemë. Cile, kujnë ashtë? Për në Allah Gjellewala, ka honë, em khulli ku min gajri shëjin, em humul khali kunë. Cili pa lini, jopëtën. A jeni kryu për kërshkafi që është vetë dollëm. Apo? E më humë në khalikun, apo jeni kryust. Ju e kini të në vetës, banë në filanë dhe një botë. Cili jeti? Asë njënës je. E pa atër Allah ju ka kryu ju, apëtën. Atër je i tina. Atër je i ti. E kër je i ti, që të pranëshru, jopëtën. Në shrimi onë, se ketë është Allah Gjallahu Ala. Bëhet, ju duke në shku me emna. Apo? Por duke nënshkru me la ilaha illallah.
Andaj Allahu ka dëshmuar se është kështu. Ti ke mundë shfunën këta. Për. Për kjo është dëshmia më e madhe. Për këtë arsye të nderuar edhe dietar kur flasin për këtë dëshmi kaq të madhe, që çka do që të flasësh për të, vallahi nuk mundesh kurrë në kurrës. Apo me e zbërthy si duhet dhe sa duhet së rëzdetin e kësoj teme. Nga se jeta është aje që duhet t'i kushtohet kuptimit të kësoj qështje. Jo ligjerata, jo momenti. Prandaj, si kur që e kam përmend në shumë raste, investimi që ne e bëjmë, angazhimi që ne e japim, për t'a kuptu drejt fjallin la ilaha illallah, për t'a mbjell në zemra tonë la ilaha illallah, për t'ja kujtu vetës tonë për gjithësit që ngarkohen me to, për balfjash la ilaha illallah, gjitha këto dhe shumë të tjera, investimi dhe angazhimi që bëjmë këtë drejtim, është investim jetësor, së përfundon kur, nuk është fazë jetës, apo nuk është një herë kom gu, një herë kom thonë, një herë kom su, por është gjithë. Por është gjithë. Në shikoj pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ashabët i kam su, Ebu Bekrin e Omerin, ta njerëz të mëdhaj, i kam su për la ilaha illallah. Nëse Allahu ka dëshmu për këtë, e kjo dëshmi nuk është, ka që thjesht, apo. Ka se përna, po, shahid Allah. Allahu po dëshmon, apo. E kjo dëshmi, kër Allahu thot shahid Allah, djetarë kanë thënë se dëshmija, apo fjala shahade, që na e përthejmë si dëshmi, i ka katër shkallë, apo. Kjo katër shkallë, katër nivele, në nënkuptan, se ti meriton të certifikuash në këtë dëshmi kur i kalon 4 nivelet ato. A kuptove? Ti je në shkollën që quhet la ilaha illallah. Apo po dëshiron që në fund të certifikuash si dëshmitar i denjë kësaj fjale. Apo që kështu që po e quajmë. Mu kuptu. Apo certifikim për qenë dëshmitar. Gjithkusht nuk bëhet dëshmitar, Allah duhet mu certifiku. Se është punë me rëndësi. Apo, e na dëshmim të certifikojmë dëshmitarët. Certifikim i dëshmitarëve të fjallës la ilaha illallah. Kjo certifikim i ka 4 nivele. I ka 4 nivele. Kur t'i përfundojmë, atëherë mund t'jemi dëshmitarët të dinë. Edhe Allahu Gjella Gjellalu e ka ndërtu dëshmitarët në këto 4 nivele. Por edhe ka kërkuar për neve që t'jetë ndërtuar në këto 4 nivele. Niveli i parë i kësaj dëshmije dhe nëruar është atë që djetarët i kanë thënë el ilmu el ma'rifa, dije dhe njohje. Nuk mund t'i është dëshmitar i diçkave që nuk e një apëton. A e një t'i Allahun për qaqë sa me dëshmu së është i vetë me që mërëtën të adhuruat? Sa ma shumë të një Allahun gjele gjele hua po? Këtë emë të allo që përflasin për to, këtë që këna folë disot për emë të allo të azo gjele. A ka ndonjë pikë këtyre emrave që nuk mund të shërben si dëshmitar adekuat se Allah është i vetmi që merr të adhurohet? S'ka asnjë. Këto emra të Allahut janë këtë shërbim ato. Njohje begative të Allahut azhajal, që me tu i ka begatu krijesat e tij. Gjitha këto janë shërbim të kësaj, njohja e kësaj. Andaj njohja fjalës la ilaha illallah. Sigurisht është edhe kushti i parë i kësaj fjale, dituria. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Dije, do të me ditë më spari, me ditë kuptimin e kësë fjale, me ditë kusht e kësë fjale, me ditë atë që për e mëhan për mesë fjale, dhe me ditë atë që për e pëhan për mesë fjale, kështë kjo fjali ka dy digë, apo e ka mohimin, dhe e ka pohimin, apo, a e din këtë punë? Nështë e dikur shme ditë, ja, për që shtosë që më hi, Allah, që shtosë se ku... Nështë, më ka dhunje dhe marveshën e Allah, që i të e shkel ditë për ditë, a i din që ka për shkel, a i din që ka këni shkru, Allah. A ne duhet certifikim, Allah. Sët njerët kanë bu shku, Allah, për jetë bashkërtore. Apo? Dështim i hatashem i të bërdo, zdin me konë burë, zdin me konë gru, zdin. Apo? Hala me të fëminis, jetë bashkërtore, apo? Halo, nuk i bartim përgjësi që është duhet, ka dalë se nuk jem mu, a i marshli kafeve, kërë kanë se kam, ja, ka dalë të është e burë, apo të është ki familje. Halo, i rëndën me onërët e të kalumët, që është dhe gruja, apo, andaj, kam bo shkolla ku certifikohen qizet bashkërtore, e krynë atë kursin, e ti bën me lip tashë.
ngjel, jo, prej ti se ti si e përbuar, prej të pak njerë. Certifikim, apo, nëse duhet prej të bashkëtore të dikur mu certifiku. Jo, ishë për që ka qapëtën. Po, me shku dikujt, me jam përndu malin, apo, apo agent i certifikuar atën. Apo, ka kërë shkollë, kjo, den mi ashtë të malin dikujt. Zdin, më se ti mu është me bojë kundët me kësoj. Dikush edhe me dashë me blesë se blenë për teje, më së njëtën. Apo, do të me konë agent i certifiku, më thënë. Po, as do të me konë edhe musliman i certifiku, më Allah, thënë. Apo, pse ke do të me konë të certifiku, me kalun në diqka, veç musliman përve ka me konë qysh dhe koftë. Apo, hej, s'ka certifikim. Mi aftën me posë emë në musliman, që kjo është dëshmi, jepë. Mi aftën me posë baba në musliman, nuk certifikuat njëri, kështu, Allah. Njërë me posë babën profesor, doktor, apo, po du me shku në shkollë, s'ka qare, nuk është grada e babës ti certifikim për te, në asë një rast. E pse si musliman për kaka? Apo si musliman, po bëj ka me po, baba i ti me certifiku kejt kabilen. Apo, krejt diplomë, me diplomë tem kejt hinin punë. Ku ka kështu apëta? E ku ka për me diplomë tem kejt hinin gjennet? Ska kështu kërkun, vesht nësht i blisi që tu i ka marthu njështë, kërkun këtë rahatin, e, atë e i thët, me diplom ti s'ka, bërë e këndurët shkire, falc, apo, e qysh me diplom të haqis, apo, falc dhe me hinë gjeneta, falc e ka bëhe diplom, që e ka ndurë emna, dhe diplom, s'ka në lau. Andaj kërkuj e musliman dhe certifikuar, apo, me dije, e din që ka ka thonë, e din që ka ka pranu, e din. E dijen e në kupton, a e din që ka ke mohu o vlo, a e din. A din ku ti ka thonë të zdin, a e din. Po po e dijen, a një po, a e din. A e din ku ne e ke thonë, sa fuqive në bo të ke thonë, s'kini që ka me mbo. A e din, ta shë jetu svidu, ka dalë, sa ta tani të bojnë, e tani që ka bënë ti. Kredu i ke thonë, ton bashkëboni, s'kini që ka me mbo, kur gjë heqë. Pse unë e kohën, illa Allah. Prandaj, certifikim me dije. E di që akumë thonë atë. Kjo është e para. E dyta, shkolla e dyta e këti certifikimi dhe nëruar është, pa që certifikim që shkolla është sa më kuptu drejtë, se të këmune, hishë në këtë fjallë krejtë, sa më rëndësi, me që sa për kuptim. Apo, e dyta është që pas dijes, apo, njëri me e bindë vetën për këtë, apëton. Mi full vetës vetë, apëton. Unë e pedi që akumë thonë, më thonë vetës kare, a din një me që ke thonë, a din thonë, me bindë, jo, bisedë, jo bisedë hamendje. Jo, pa ka që së në, ma mirë të hjeku, jo, kësi. Jo bisedë që e kontestan dëshmin, ja. Po bisedë me vetën tonë që e fuqizën këtë dëshmin, ja, pëton. Ja, përkujton vetës tonë, ja, pëton. Fletë me vetën tonë, ja, pëton. Se kurse kam bo se lefi për shumë apë. A e nalë ka thonë që, unë e këmë thonë që të fjallë edhe lifë me shku në gjendet. Hajtina pak në gjendet që shështë, o hi jetje. Të konë dunja, u hi në gjendet. Thëtë, shërib të minë në hariha, pesha ujpi, lumeve t'ine. Wa e kënë të e këllu minë thimari ha, hajsha për friteve të gjendetit, e shtetet, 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 e Ate jem dalë në gjenem, apo, e kum pa që është po dje gati njeri, e që është pojnë për zekumit, e që është pojnë për këtë, u të me rove, a u të billa, thërra për të me konë që tu, ja s'pa du i ka merë për aty ytë, e ta një këtheje vëtër. Kjo me vetën, kjo asë dërës për ka zonës, me vetën, ta. Ku për të me shku, që tu, që shtu, a? Ja, që shtu t'i be një shku, që shtu me që dëmbeli, me që të punë, ja, që shtu shkuat. Kjo sërt rëfim dikujna, asë vetë, të jetim vetën tonë, vetë. I thurë vetë, a edin që e këthonë, Allah? A edin që e këthonë? Wallaj, nalë thurë vetë, a edin që e këthonë, o gu, a edin që e këthonë? O zamër, a edin që e këpranu? Ti këpranu diqka që qilët tu ka së ne bojmë. Mi aqit, la ilahe la qilët, dërëzuhët. A edin këtë fjallë? Se banë, Allah, nuk e banë. Qa që është eronë? Se, a i ka thonë Musa, alësëm, Allah, të zogjelën, o zëtë, mësa ma një fjallë, po, që kur kush pe kreseve nuk lutë, veqën, apëtën. Ka dohtë një dua speciale, që Allah, gjellëvala, me vequ me lutje. Ka thonë, thuj, la ilaha illallah. Ka thonë, o zëtë, po, kullu khalqike je kulune hadha,
krejt krejës të tu e shkëthojnë, një për diqka ma special. Allah ka me ka Musës, nuk ka puna me të thonë me. Epse tonë e thonë, që janë tonë të njëjta. Epo, puna është me kuptimin e drejtë të kësoj që thuat. Andaj Allah Gjellaj ka thonë Musës, o Musa, a e dinë se në qufë se krejt që ka kanë qilë, posë Allahot, pe arshit e të poshtë. A mundshëm paramenu së sa është e madhe e? Së mundësh, e di, se këna mundësina. Përfundon limiti i arsyjes tonë dhe menjës tonë, apo për ta kuptu sa është qilli, e sa është arshë, e sa është kursia. Mirë po, Allahu ka thënë, krejt mu vendosë me njënë pëshuës. Edhe krejt që ka konë tukë, edhe tukë, bashkë me krejt njerës dhe me krejt që ka konë mu vendosë, me një onë të pëshuës. Edhe me një onë të të la ilaha illallah, do të vind të mërën la ilaha illallah. Fjala, dëshmija Allahot është të ronë, ju dëshmija jonë, se e jonë është e letë. Apo, që ta fatë këtë muslimantë, dëshmanë që është la ilaha illallah, edhe tani ranë. Subhanallah, asë pa të gjenë ranë që e fjala, la ilaha illallah, që s'pomush me mashtru Allah, që s'pomush me rajtë. Kur ti e dëshmitarë, i një dëshmija më të madhe që e ka njoftë njerëzimin dhe njëherë, që është bëhet kjo punë Allah. Ana i fol me vëdhetën e vet çështof bën mohabet nalet të thot. Apo unë po them, unë po boj, unë. Ana kjo është pjesë këtu dëshmi. Kjo është nivel që duhet me kalu njëri. Pak si biseda të brendshme, pak si përkujtime, apo pak si goditje. Përmes dijes që kemi fituar nga fjala la ilaha illallah, po la mund të certifikoj çu duhet apo. Problemi është apo. Niveli i tretë i këti certifikimi cilë është lëndëruar, është me dalë publikisht. Se një për kuptim fjallës shahadë është e'lam, me dalë, se arabisht edhe media vësot e thënë e'lam. Apo, andaj, me dalë sigur se media, publikisht. Në kanal tonin, gjithë është la ilaha illallah. Apo, a janë në të pakën e kanaleve, ka lëllë e kanale, dikush dhe me qyrë, këta dhe me qyrë, s'pesh punë. Ama kur dikush dhe me qyrë që është la ilaha illallah, ty qëta pëtën. A është aje në gjendje që sërë dikush e që të kanolin tënë, ti mi ju ka du që është la ilaha illallah? Që kjo e dëshmi. E jo me në zonë gafel, zgabem shumë zonë dhe në zonë i të kënu mëpën. Kjo si bjen me la ilaha illallah, po ndra kanolin e të dithina. E s'ka o kështafën. Kjo i bjen që sërë dikush të që të kanolin tënë, gjithë mund i të ka du që i bjen me konë la ilaha illallah. Me konë dëshmitar, medial, publik, para ketë njerëzve, i kësaj fjalla. Kjo është nivel, apo? Prandaj, dënë dikush me këqyrë lojme, është kanalën për lojme. Ka muzikë, kanalë 24 satë veç muzikë, ku është dënë me ngu, apo që të elëshë? Ka lëj kanalësh, të lishtë e të pistë e të livara. Kur dënë dikush me njëfë zotin e vetë, me njëfë la ilaha illallah, me ditë që shi bjenë një musliman që shështë, elëshën kanalën të rapëtën. A je në gjendje nga dëshmëri e 24 satë, apo me dhonë program efikas në kodrës e fjallë, që kjo është publikimi, apëtën. Mi thirë tjertë, mi mësu tjertë, me fjallë, me shprejhje, me vepra, me atë që delë nga dëshmija jote se nuk meritan, të adhruat askush me delë pasat hatas gjendë. Ata je fjallë, nuk kjo fjallë, veç, i ka dë prezi. Për që ta ka thonë pejgamberi s.a.s. kush e thotë hinë gjenet, qështu po? Me i certifikuar, apo? I certifikuar. Se njeri pa certifikum sët, me thonë e dëshmi, a mirët parasysh? Përshem me dollë një njeri gjahil, aska kërshku, aska kërshme honë, një vërosë për hapë, bajgi vdekje prus, andaj mos hani pat legjona, se që aty është, apo? A e lëjmë pat legjona për këtë punë? Kërshet e ti, Allah? Kërshet ka certifiku ti për me lërsu? Një selen? Po me dollë një grup i mjekëve të certifikuar për të smunja, po, edhe me thonë, as ujë më spini, zban. Apo e lojnë, pse? Dëtë djë njëjtë njerëgjën. Ja, kjo është i certifikuar për këtë punë, ka kërë shkollë për këtë punë. Pandaj, edhe këtu, ka thonë, pegamon, kushtat la ilaha illallah, po aj që është adekuat me e thonë, i certifikuar për këta, hinë gjennet. Se sa njëri thëtë, mos e bo këte, bo në këte, fjole atis. Së është farë më rëndësia, prandaj, kushtot la ilaha illallah, men kale la ilaha illallah, dhekhele l'gjenne, është aj men, kush pej të certifikumve, apo, jo të pashkollumve, në shkodhën e fjales, la ilaha illallah.
Prandaj, ta publikojmë, gjithkohë publikisht, mos ta vjen turp, mos kompleksohemi, mos të ndihemi të dopt, wala tahinu, wala tahzanu, wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Allahu thot, mos u dëshpërani, mos u mërzitni, mos u dobësoni, mos u likështoni, nga se ju jeni më të lartë, më të ngriturit, in kuntum mu'minin, në qofë se besimtar jeni. E me qka bësh besimtar? Me la ilaha illallah. Kur mos u kompleksa, kur mos u dëshpëra, kur mos u mërzit. Publikisht shfaqe, knacin tonë me këtë din. Publikisht shfaqe, përkacin tonë me këtë din. Publikisht shfaqe, kënarin tënë me këtë din. Publikisht, praktikoj e atë qëfar të kamësu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pa asë një turp dhe me këtë kënari tjertë kompleksaj. Nëse kjo është kërkesë e fjallës la ilaha illallah, publikimi, ftesa e tjerve në këtë punë, e ftesa bëhet tash edhe me fjallë, po bëhet të me vepra. Dhe nivelli 4 i këti qertifikimi është atë që ulemat e kanë quajtur el emru el ilzam. I bjen se aj që ka dëshmuar se nuk meritën asë kush të adruat me të rritë pas Allahot Azogjal, e obligon vetë në ti me zbatimin e tëra saj që dalin për kështë dëshmi jepëtën. Nëse një njëri vjen gjyqë me dëshmu për diqka, edhe jep deklaratë, une në këtë kohë e kom pasë e kjo ka ndodhe kështë. I thëtë diko shti me këtë dëshmi, e din që tani filoni Hindburg, e di, a din tani që ki me konë edhe, apo? Se këtu në të një ketë kërkjesat, do më zërë me dëshmisë tonë. Së shme dëshmu më leqët edhe hajtë e së të shpijat, së s'di që a ka botë mësëri. Jo, jo, du me ditë. Apo? A i merë përsi për përgjithsi që dolin nga dëshmija? Po i merë përgjithsi. Që kjo është la ilaha illallah. Kur thu la ilaha illallah dhe dëshman se nuk meritan të adhruat as kush me dhe të pas Allahot, a i merë përgjithsi të kësaj fjole? A i merë përsi për. Krej që ka duhet. Në qofë se këto 4 nivele i kalojmë, imi certifikuar, e kemi nëshuar. Spaku si fazë fillestare teorike, apo e pastaj ndo një defekt eventual praktik ose dështim, nësë më lantë në e falë, për spaku me këtë vedije, me këtë gadishmëri, me këtë pregaditje, duhet të futemi në këtë dëshmi që Allahu për te ka dëshmuar. Andë edhe Allahu Gjellewala kur thotë shahid Allah, edhe Allahu kur thotë se Allahu ka dëshmuar, Allahu e din që ka dëshmuar. Po qëra i Zotë i mund me thonë, dikush, apo, thot po, mashta, nuk dihet, mas 300 vjetë, mas 1000 vjetë, nuk dihet, del dikush i fort, apo, e dihet që ka dëshmuar. Kur thamë që smertëm adhur kërkush, ju svidaj, tejnë ku të dëni, ku të shkani, a mund marrë dikush tani me i fort, e me i dishëm, apo, me e rënu këtë dëshmi? Ska mundësi. Ka se Allah e din që ka dëshmuar. Dhe që të ashtu Allahu Gjallahu Ala e ka publiku këtë me pejgamber, e ka publiku me argumentit e ti, të shfaqra në natyre, në vetën, në gjithkon, se aja është i vetëmi që meritën të adhurot. Aja ka shpërndo këtë argumente, po. Dhe gjithashtut, nuk e ka lënë këtë fjalë, fjalë goje, por e ka ngarku me obligime që janë urnat dhe ndalesit Allah të azogjel, që ngarkuat me to gjithë të kushë, e thëtë, la ilaha illallah. Përndaj, këtu e në kategorit e kësa dëshmije, që Allah Gjallahu ka dëshmuar për te, dhe kjo dëshmija me e madhe. E pastaj Allah thot, shahid Allahu, ennehu la ilaha illa hu, wal me laike. Edhe me laike kanë dëshmua për të. Kejt me laike të Allah të gjellë, jenë këtë dëshmi. Edhe, kënë e ka përzidh Allah gjellë u ala, ta përmend gjithashtët, si dëshmitarëtë, wa ulu l'ilm, djetarët. Janë dëshmitarët e Allah të gjellë, se nuk meritën të dhurët me të dhurët askush pas Allah të gjellë. Prandaj, kjo është dëshmia më e madhe dhe procesi më i madh, po them se kushtimi është gjyqësor që është zhvilluar ndonjëherë në tokë në qiell. Ku është vendos dhe është dëshmuar se i vetmi që meriton të adhurohet është Allahu xhallahu ala. Dhe ne në çështë dëshmi timi pjesë e kësaj dëshmie, apo dhe të përfitojmë sikur të thashën të parë dëshmia atje, ne duhet që të certifikohemi në këto 4 nivele që të jemi dëshmitarët e Allahut Subhanehu ve Teala ashtu sikur se duhet. Në kjo është dëshmia e Allahut Azza wa Jalla, ndëruar, që Allahu ka dëshmuar përmes saj se ai është i vetmi që meriton të adhurohet.